Të gjithëve nga edicioni orës 15 këtu në Top Channel shohim titujt kryesor. 4 ditë pasi gjykata e Durrësit rrëzoi zgjedhjet për kryebashkiakun e këtij qyteti, Valbona Sako merr mandatin, por nga një tjetër gjykatës që këtë herë shurtoi padinë e Partisë Socialiste. Ndërkaq, socialistët do të apelojnë edhe vendimin e parë që nuk njihte vendimet e KQZ dhe që sipas tij fletët e votimit ishin të pavlefshme. Asambleja e jashtëzakonshme e Akademisë së Shkencave i dërgoi presidentit Ilir Meta sërish emrin e Skënder Gjinushit dhe i kërkon që të rishqyrtojë dekretin për emërimin e tij. Kundër ka qenë vetëm akademiku Artan Fuga, akademikët thanë se mos dekretimi i Gjinushit nuk e ka futur në ngërç këtë institucion. Shish nuk është më hermetik. Ky shërbim ka rinovuar faqen online dhe përcjell informacione që lidhen me kundra zbulimin, terrorizmin dhe krimin e organizuar. Shish thot se numri i personave që i bashkohen organizatave terroriste ka rënë, por është rritur numri i atyre që janë vrarë në zonat e konflikteve. Ndërkohë, shërbimi thot se krimi i organizuar po sofistikohet. Katër ditë pasi gjykata e Durrësit rrëzoi zgjedhjet për kryebashkiakun e këtij qyteti, Valbona Sako merr mandatin, por nga një tjetër gjykatës që këtë herë shqyrtoi padinë e Partisë Socialiste. Ndërkaq socialistët do të apelojnë edhe vendimin e parë që nuk njihte vendimet e KQZ dhe që sipas tij fletët e votimit ishin të pavlefshme. Valbona Sako certifikohet nga gjykata shkallës së parë Durrës e kryebashkiake e qytetit bregdetar. Betejë juridike për certifikuar në gjykatë socialiste në Valbona Sako si kryebashkiake e Durrësit mori një rrjedhë tjetër pas vendimit të 4 ditëve më parë nga gjyqtarja Mimoza Margjekaj e të njëjtës gjykatë. Argumenti kundërshtues i gjyqtarës Margjekaj lidhej me faktin se sipas saj bindja demokratike nuk është regjistruar brenda afateve në KQZ. Zonja Sako tha se do të apelonte këtë vendim. Avokatët e Partisë Socialiste ndërmorën një tjetër betejë ligjore përballë kësaj situate. Ata depozituan në gjykatën e Durrësit paraditën e të njëjtës një kërkesë të dytë që nuk mbante në nënshkrimin e Valbona Sakos, por të kryesocialistit Edi Rama në emër të Partisë Socialiste. Shorti kësaj kërkese era gjyqtarit Shpëtim Reka, i cili e ka shqyrtuar kërkesën paraditën e të premtes, duke certifikuar zonjën Valbona Sako si kryebashkiake të Durrësit. Gjyqtari i jep këtë argument. Nuk ekzistojnë pengesa procedurale që do të pengonin shqyrtimin nga ana e saj të kërkesës së Partisë Socialiste të Shqipërisë për vërtetimin e mandatit si kryetare e Bashkisë Durrës të zonjës Valbona Sako. Pas këtij përfundimi, gjykata shmon se prej saj duhet të shqyrtohet legjitimimi i Partisë Socialiste të Shqipërisë në paraqitjen e kërkesës për vërtetimin e mandatit të kryetarit të bashkisë. Mësohet se të njëjtën strategji Partia Socialiste do ta ndjek edhe për Bashkinë Vor, për të cilën gjyqtarja Ariana Gunbardhi Caco shprehu mos kompetencë. Pritet që gjykatës së Tiranës të shkojë një kërkesë e re kësaj here me firmën e kryesocialistit Edi Rama. Deri më tani janë 36 kryebashkiak që kanë marrë konfirmimin nga gjykatat e rretheve. Pas këtij vendimi reagoi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili tha se gjithë drejtësia është nën kontrollin e plotë të Ramës. Vendimi i gjykatës së Durrësit është vendimi i drejtësisë private që ka vendosur Edi Rama në Shqipëri. Asambleja e jashtëzakonshme e Akademisë së Shkencave i dërgoi presidentit Ilir Meta sërish emrin e Skënder Gjinushit dhe i kërkon që të rishqyrtojë dekretin për emërimin e tij. Kundër ka qenë vetëm akademiku Artan Fuga, akademikët thanë se mos dekretimi i Gjinushit nuk e ka futur në ngërç këtë institucion. Dërgimi i emrit të Skënder Gjinushit sërish në president. Ky është vendimi i marrë nga Asambleja e Akademisë së Shkencave në një mbledhje me dyert të mbyllura, pas mos dekretimit që presidenti Meta i bëri kryetarit të zgjedhur. Asambleja u shpreh me vendim, duke mbështetur propozimin e Këshillit Ekzekutiv të Akademisë së Shkencave për t'i kërkuar institucionit të presidentit rishqyrtimin e qëndrimit të tij për sa i përket emërimit të kryetarit të zgjedhur të Akademisë së Shkencave, akademik Skënder Gjinushi. Kreu i shtetit një nga argumentat që i jepte për mos dekretimin e Gjinushit ishte se ky i fundit mbante statusin e antarit të rregullt të akademisë, njëkohësisht me mandatin si kryetari i Partisë Socialdemokrate, gjë e cila rrëzohet nga zëvendës kryetari Tole. Përmes dokumentacionit që u rishqyrtuar edhe një herë në mbledhjen e asamblesë, ne jemi të bindur që në atë moment
akademik Gjinushi, kryetari zgjedhur i akademisë, nuk ka qenë në papajtueshmëri. Por në rast të një mosdekretimi, a mund të ketë zgjedhje të reja në këtë institucion, sipas ligjit të ri për Akademinë e Shkencave të kaluar në kuvent ditën e njëjtë? Në rast se do ketë një dekret refuzimi, aty parashikohet që lihet në dorë të asamblesë shqyrtimi i vlefshmërisë së kësaj. Pra në rast se asambleja i qëndron vendimit të parë, atëherë kryetari vazhdon detyrën. Në mbledhjen e asamblesë i pranishëm ishte edhe akademiku Artan Fuga, një zë kritik për procesin zgjedhor në këtë institucion. Kandidaturën e Skënder Gjinushit për kryesimin e këtij institucioni, si dhe për ligjin e ri për akademinë. Duke akuzuar kryeministrin për koncesionet e rrugëve që u miratuan një ditë më parë në parlament, Lulzim Basha tha se që ditën e parë të qeverisjes së Partisë Demokratike do të nisë një aksion në Shqipëri dhe botë për të zbuluar paratë e fshehura nga zyrtarët e qeverisë së Edi Ramës. Basha deklaroi se hetimi do të përqendrohet te paraja për të zbuluar vjedhjet, koncesionet dhe korrupsionin e kësaj qeverie me paratë publike. Një ditë pasi parlamenti hapi rrugë në ndërtimin të rrugëve Milot Baldren dhe Orikum Llogara me PPP, Lulzim Basha akuzoi Edi Ramën për vjedhje. Dje u miratua në landfillin e Republikës grabitja më spektakolare në histori. Koncesioni rrugës Milot Baldren, ku mbi 500 milion euro brenda më pak se 12 muajsh nga Edi Rama. NIP e daj 1/10 e buxhetit të shtetit. Koncesioni rrugës Orikum Dukat Lorenz Gjikuria me vlerë 70 milion euro. Jashtë parlamentit dhe si kryeministër në hije, kryedemokrati paralajmëroi pushtetarët e majtë se do u hetoj pasurinë kur të vinë në pushtet. Çdo ent dhe kompani private apo publike nga juristët më të thjeshtë tek kryeministri do t'i hetohet pasuria. Hetimi do të përfshi pasurinë e gjithë ish zyrtarëve dhe zyrtarëve të tanishëm. Kontratat koncesionare do konsiderohen si kriminale, ndërsa paratë e fshehura në kompani offshore do u kthehen shqiptarëve. Është zotimi i Bashës, përmes ekspertizës së huaj po përgatiten 3 projekt ligje, të cilat i shpallin luftë pastrimit të parave. Pari një ligj për ndalimin e legalizimit në ekonomitë të produkteve të krimit, një ligj për përgjegjësinë civile të personave privat dhe bizneseve për dëmet nga korrupsioni. Së treti një paketë ligjore për deklarimin dhe kontrollin e aseteve të politikanëve dhe punonjësve publik. Me shpërndarjen e parlamentit, opozita ka stopuar protestat, por jo aksionin. Këtë fundjavë Lulzim Basha nis turin e takimeve në Shqipëri, para betejës për kryebashkiakët. Sot në sitën e vetingut kaluan emra të rëndësishëm të sistemit të drejtësisë, kandidati për kryeprokuror Olsian Çela dhe kandidat për gjykatën kushtetuese. Ndjekim Anila Hoxha. Kandidati kryesor për postin e prokurorit të përgjithshëm, zoti Olsian Çela, doli para organeve të vetingut. Për të 3 komponentët, për pasurit, aftësitë profesionale dhe përshtatshmërinë e figurës, zoti Olsian Çela u konstatua pas një problem. Për sa i takon pasurive, LDKPI kishte dorëzuar një raport ku konfirmonte se prokurori i krimeve të rënda i justifikon të gjitha burimet dhe ka burimet e lishme. Ndërsa DSIK në raportin e dorëzuar Komisionit të Pavarur të Kualifikimit thoshte se zoti Olsian Çela nuk ka asnjë problem për sa i takon përshtatshmërisë së figurës. Për sa i takon aftësive profesionale, prokurori i krimeve të rënda kishte marrë notën 10. Magjistrati Olsian Çela, me një karrierë të gjatë si prokurori i krimeve të rënda dhe një sër dosjesh të forta të hetuara prej tij, është gjithashtu rivali kryesor dhe më i fortë përballë prokurores së përgjithshme të përkohshme, zonjës Arta Marku. Vendimi për të do të shpallet në datën 23 Korrik. Ndërkohë gjatë ditës u skualifikua kandidatja për në gjykatën kushtetuese zonja Anila Kristani Guri. Siç u pa dhe siç u kuptua në një seancë të mëparshme dëgjimore, u evidentuan probleme për sa i takon pasurive të gjyqtares rrethit gjyqësor Tiranë, ndërkohë që 2 komponentet e tjera, aftësitë profesionale dhe përshtatshmëria e figurës, u konsideruan të rregullta. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zonjës Anila Guri. Nga 3 kandidat për në gjykatën kushtetuese, u konfirmua vetëm gjyqtarja Regleta Panajoti, ndërsa u shkarkuan gjyqtarët Anila Kristani Guri dhe gjyqtari Ilir Mustafaj.
Tashmë, lista e pretendentëve për në gjykatën kushtetuese ka mbetur me 16 emra, të cilët do të pikëzohen dhe do të renditen nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Konfirmimin në detyrë të subjektit të vlerësimit votit Petrit Çano. Një vendim tjetër i marrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit gjatë ditës ishte dhe ai për kryeprokurorin e Krujës, zotin Petrit Çano, i cili u konfirmua në detyrë. Shish nuk është më hermetik, ky shërbim ka rinovuar faqen online dhe përcjell informacione që lidhen me kundra zbulimin, terrorizmin dhe krimin organizuar. Shish thot se numri i personave që i bashkohen organizatave terroriste ka rënë, por është rritur numri atyre që janë vrarë në zonat e konflikteve. Ndërkohë, shërbimi thot se krimi i organizuar po sofistikohet. Shërbimi informativ shtetëror i konsideruar si një institucion tejet hermetik ndryshon kurs duke u bërë më i aksesueshëm për publikun. Shish ka rinovuar totalisht faqen online të institucionit, nga ku për herë të parë jepen detaje për punën zbuluese në terren, që lidhet me kundrazbulimin, terrorizmin dhe krimin organizuar. Në të dhënat e publikuara nga vetë Shish në lidhje me operacionet agjencive jo mike informative, apo të sigurisë, thuhet. Monitorimi i veprimtarive dhe operacioneve të agjensive jo mike informative apo të sigurisë është prioritet madhor për Shishin. Me antarësimin e vendit tonë në NATO dhe intensifikimin e përpjekjeve për integrim në Bashkimin Evropian, janë shtuar arsyet pse vendi ynë është objektiv me interes në rritje. Shishi vlerëson se një aktivitet i shërbimeve informative jo mike është i vijueshëm, i qëndrueshëm në kohë, me prirje rritje dhe me ndërthurje të metodave klasike me ato hibride. Vërehen prirje për grumbullim informacionit të klasifikuar, aktivitete influencuese, përdorim të hapësirës kibernetike, propagandës online, dezinformim në favor të synimeve të tyre strategjike. Përsa i përket terrorizmit, Shish vlerëson se ISIS, Daesh, Al-Qaeda dhe degët apo grupimet e lidhura me to janë mes grupeve terroriste që paraqesin kërcënim potencial për vendin ton, rajonin e më gjerë. Udhëtimet nga Shqipëria drejt organizatave terroriste pas vitit 2015 në vijim janë ulur ndjeshme, po shkojnë drejt ndërprerjes. Numri të raportuarve të vrarë është rritur, 21% e numrit total. Rreth 1/3 atyre janë kthyer tashmë kryesisht para adresimeve ligjore. Në terma të përgjithshëm, të kthyerit në rajon kanë ruajtur profil të ulët, por shumë prej tyre të kthyer në vendet e origjinës kanë gjetur të njëjtat kushte jetese, çka ka ndikuar në radikalizimin e mëtejshëm të tyre dhe vijimin e veprimtarive ekstremiste apo bërjen pjesë të komploteve të zbuluara terroriste. Krimi organizuar, trafiku lëndëve narkotike, korupcioni dhe krimet në ekonomi janë pjesë e punës së Shish. Për krimin e organizuar, Shish mbërri në përfundimin se të përfshirët po e sofistikojnë aktivitetin kriminal. Shish i vlerëson se strukturat të tilla kriminale janë agresive, kanë prirje për zgjerim dhe përshtatshmëri për të shmangur masat e shtuara të agjensive të zbatimit të ligjit, përdorimit të teknologjisë, komunikimeve të koduara, dokumenteve të falsifikuara, identiteteve të ndryshme të tjerë. Në lidhje me korupcionin, Shërbimi Informativ Shtetëror thotë se është përqendruar në dukuritë e korupcionit në nivele të larta, në sistemin e drejtësisë dhe administratën publike, në evazionin fiskal në përmasa të mëdha dhe me pasoja të rënda për ekonominë e vendit. Një ngjarje e rëndë dhe që duket se është fshehur ka ndodhur në një shkollë në Arapaj të Durrësit. 2 të mitur kanë marrë një 8 vjeçare dhe e kanë lidhur, siç raportohet në mjediset e shkollës. Një 16 vjeçar është arrestuar për ngjarjen, por i akuzuar për bashkëpunim është edhe shoku i tij, një 13 vjeçar, i cili po ndiqet në gjendje të lirë. Prokuroria e Durrësit është hermetike ndaj ngjarjes për shkak të ndjeshmërisë dhe lidhjes me të mitur, por policia bën me dije vetëm arrestimin e autorit të ngjarjes. Të miturit akuzohen për vepra të turpshme dhe heqje të paligjshme të lirisë. Ndërkohë mësohet se i arrestuari për rrëmbim me ngacmim seksual të 8 vjeçares në Arapaj është shok klase me vëllain e vajzës. 16 vjeçari e ka joshur vajzën me pije freskuese dhe çokolata teksa ajo ndodhej në dyqanin pranë shkollës pas ditën e vonë të ditës së ngjarjes. Për masakrën që ndodh ndaj pyjeve, autoritetet kanë vënë shumë gjoba, por pjesa më e madhe e tyre nuk mblidhen. Kontrolli i lartë i shtetit thotë se vijon loja me gjykatat ku subjektet dhe individët i apelojnë vendimet. Shqipëria ka sipërfaqe të njëjtë të fondit pyjor si vite më parë, por jo më pyje brenda tyre, pasi volumi ka psuar rënje drastike sipas auditimit nga kontrolli i lartë i shtetit. Për periudhën objekt auditimi 2016-2018,
Inspektorati Shtetëror i Mjedisit Pyjeve dhe Ujrave ka vendosur 223 gjoba për shkelësit e ligjit në sektorin e pyjeve, nga të cilat vetëm 29 prej tyre rezultojnë të paguara. Në qoftë se do të flasim për vlerë financiare, është 169 milion lek, ku të paguara janë vetëm 2 milion. Vjelja e gjobave nga inspektoriati nuk është realizuar, pasi subjektet apo individët që kanë prerë drut kanë apeluar vendimin në gjykat, dhe ku kjo e fundit ka bërë interpretime të ndryshme për të njëjtën shkelje. Gjykata ka disa interpretime ose interpretime të ndryshme për të njëjtën çështje. Kontori i Lartë i Shtetit rekomandon që Ministria Përgjegjëse për sektorin e pyjeve të kryejë marrëveshje me Ministrinë e Drejtësisë në mënyrë të tillë që ekzekutimi i gjobave të pavjela të procedohet më shpejt. Qarku i Elbasanit, Shkodrës dhe Korçës përmban subjektet më problematike që kanë keq përdorur fondin pyjor. Edhe pse kanë kontrata me bashkinë për përdorimin e fondit pyjor sipas kritereve që përcakton kontrata, devijimi i termave të kësaj kontrate ka sjellë që këta të keq përdorin fondin, ai duhet shfrytëzojë lëndën ndrysore për dru zjarri për ngrojën e popullatës, por jo kurse si për dru ndërtimi apo dru industrial apo asortimente të tjera për përpunimin e drurit. Ndërkohë që për më shumë se 3 dekada nuk kryet procesi i inventarizimit të fondit pyjor. Inventari më i fundit zyrtar dhe i pranuar është inventari i vitit 1985, ndryshimet e së cilit më pas në harkun e gjithë këtyre vite deri sot në 2019 nuk ka se si ku të reflektohen për të patur një bilanc real. Sa fond pyjor sot gëzon Shqipëria, që në fund përkthehen sa vlerë financiare kanë dispozicion qeveria, shteti dhe Ministeri Përgjegjëse për të shfrytzuar për popullatën. Artistët janë vënë në dieni për një urdhër për boshatisjen e teatrit kombëtar, që sipas tyre i hap rrugën shëmbjes godinës. Kjo ka bërë që ata që janë grupuar në mbrojtje të teatrit ta gdhin atje dhe thonë se nuk do të lejojnë shëmbjen. Të njëjtën në mesditë sheshi teatrit kombëtar pati sërish vëmendje. Kjo sepse një pjesë e sendeve brenda godinës u zhvendosën. Brenda godinës së kyçur prej kohësh nuk lejohet media dhe artistët. Vazhdimisht, zërat për një urdhër të mundshëm për zhvendosje janë mohuar nga punojësit e atyshëm, por në fakt nëpër korridore thuhet se një urdhër ka ardhur për zhvendosjen e sendeve, duke i lënë këto godina bosh për hapjen e radhës, që është deklaruar që është shembja. Dije në mëngjes kanë filluar spostimin e pajisjeve të rënda, çmontimin e pajisjeve të rënda të teatrit kombëtar për ta zbrazur dhe për ta bërë gati për shëmbin. Qëndruam deri në orën 6 të mëngjesit, ndërkohë që në mëngjes filluan të rinin njerëz tjerë dhe gjithmonë janë njerëzit tanë vërdall, që askush nuk i njeh, që janë gatshëm të monitorojnë nëse bëhet një veprim për zbrazjen e teatrit kombëtar. Aleanca për mbrojtjen e teatrit së bashku me opozitën kanë qëndruar natën e sejntes duke u gdhirë për të premte në këtë shesh të vogël, ku prej më shumë se një viti kryhen një protestë qendrese kundër shembjes. Pra ju do të vazhdoni të qëndroni deri në fund? Ne absolutisht jetona do të qëndrojmë për një arsye shumë thjeshtë. Kemi një vit e gjysmë që rrim këtu për asnjë lloj interesi, jemi në mbrojtje të demokracisë dhe këtë kohë të investuar këtu ne nuk mund t'ia falim pushtetit, sepse nëse e bëjmë këtë do humbim shpresën e njerëzve që dhe kur reziston kaq gjatë nuk fiton. Ministria e Kulturës e mohon ekzistencën e një urdhri. Ajo që shohim sot është që një fugon i teatrit po transporton rekuizitën, një proces i zakonshëm ky në çdo fund sezoni. Aleanca dhe protestuesit mendojnë se kjo po kthehet në një lojë nervash me provokime të herpasershme. Kujtojmë se më herët janë hequr edhe gërmat teatri kombëtar, të cilat u rivun nga protestuesit për mbrojtjen e godinës, ndërkohë askush nuk i mori përgjegjësitë për këtë veprim. Bashkia e Tiranës thotë se shërbimet ndaj qytetarëve do të ofrohen më lehtësisht dhe do të jenë më të aksesueshme. Qytetarët e kombinatit du ta kenë më të lehtë tani më për të aksesuar të gjitha shërbimet, si me kadastrën apo dokumenta nga sigurimet shoqërore, ato shëndetësore e gjendjet civile e të tjera. Në kombinat është hapur qendra Adisa, e cila ofron si shërbime vendore, por edhe ato që nuk lidhen me bashkinë. Sot kemi një hapësirë ku njësia 6 është transformuar dhe në një zyrë të qeverisë qendrore, për të bashkuar këtu disa qindra shërbime dhe për të pritur mira qytetarë. Kur kemi filluar punën në këtë zonë, nuk dinim ku ta preknim më përpara. Ne diskutonim jo vetëm si dhe këtyre shërbime, po faktin që qindra dhe mira fëmijë çdo mëngjes duhet kalonin jo Tiranën, po 21-shin për të kapur një kopsht, një shkollë, një çerdhe. Një nga projektet e Bashkisë së Tiranës në 4 vitet e ardhshme është krijimi i Tiranës policentrike, ku përfshihet edhe qendra e kombinatit. Ne do duhet që gjithë këto ndërtesa të trashëgimisë
industriale shqiptare. Për ta kthyer të gjithë pjesën e kombinatit në një pjesë që vetëm ruhet, restaurohet, ata që i kanë zënë në vitet e fundit të ndërtesa do të trajtohen në një mënyrë sociale, pra o me një bonus qeraje, o me një kredit but, ose me një banesë sociale, dhe do të na duhet që gjithë kjo pjatës, që është temi simbolike asaj që ne kemi si vizion i Tiranës policentrike, të materializohet. Në fakt do të kemi 3 konkurse, kino studio, kombinat edhe laprak. Në Shqipëri ka familje që nuk kanë drita. Një pjesë e tyre sot protestuan para kryeministrisë dhe thanë se nuk është nxjerrë VKM-ja e ligjit për energjinë për klientin në nevojë, si edhe ata nuk marrin kompensimin. Edhe në shekullin e 21 ka familje shqiptare që jetojnë në errësirë. 4 vite pas miratimit të ligjit për sektorin e energjisë elektrike, mosnxjerrja e VKM-s për klientin në nevojë ka lënë pa drita këta të fundit, si dhe pa përfituar kompensimin. Nuk na pranon BE-ja pa dritë. Kthema dritën. Kjo është arsyeja pse sot një grup familjesh në nevojë dolën përpara kryeministrisë në protestë. Çdo familje e varfër e cila ka lidhur një akt marrëveshje me OSHE-n për të shlyer debin, këstin ta ketë të reduktuar, ta ketë më pak, diku te 3.000 lekë të vjetra dhe jo 10.000 lekë siç është aktualisht. Kam rritur 4 kalamaj pa drita. Marr një përkrahje sociale edhe laj dritat 28.000 lekë. Burrin e kam të sëmur, kështu që s'më del dot. Mbjen drita 35.000 lekë, me 6.000 lekë që marr una. Keshi i firit ka pres dritët. Është e pamundur që më pres të paguaj dritët. Nuk kam lekë. Jam gjendje shumë të rëndë shëndetësore, burri dhe vetë. Marrin 12.000 lekë të vjetra, njime ekonomike. Fatura e dritave sa ju ka ardhur? Vjen 30-40.000 lekë. Veç pankartave ironike në përduar, simbolika e protestës ishte kryerja një procesi zgjedhor, ku fleta e votimit ishte fatura e energjisë elektrike, ndërsa vota e tyre shkoi për 210 kW falas, siç e parashikon ligji. Kjo është votimi! Në këto ditë nxehta vere, mjekët nuk rreshtin së dhëni këshilla për fëmijët dhe sidomos të moshuarit. Ruajtja nga dehidratimi nuk është i vetmi rrezik. Rol në parandalimin e sëmundjeve luan edhe higjiena. Periudha e nxehtë e verës dhe sidomos ajo e plazhit nuk vjen pa problematika për shëndetin e fëmijëve. Ekspozimi për një kohë të gjatë në diell, konsumi ushqimeve jashtë, shpeshherë bëhen shkak për problematika të tilla si dehidratimi të vegjëlve apo diare të vjella. Mjekët këshillojnë kujdesin me higjienën e sidomos me ushqimin. Në periudhën e verës, problematikë shumë e rëndësishme është diarea dhe të vjellat, prandaj ne gjithmonë i porosim prindit të kenë kujdes me higjienën, me përgatitjen e ushqimeve, me dhënien e sa më shumë lëngje fëmijëve dhe me ruajtjen e ushqimeve në temperatura optimale. Luhatja e temperaturave ditët e fundit ka sjellë edhe raste të fëmijëve me bronkopneumoni, sidomos tek moshat 6 deri në 12 vjeç. Probleme gjithashtu mbeten virozat ngjitse për të cilët mjekët këshillojnë të mos ekspozojnë fëmijët e sëmurë me fëmijë të tjerë. Biblioteka e Elbasanit nuk braktiset as në verë. 4 rinj që në vend të plazhit i gjenë këto ditë mes librave. Bruna Kërçyku ishte në bibliotekë dhe mes tyre gjeti një studente të mjekësisë që tregon se pse lexon edhe kur nuk ka mësim. Janë ditë nxehta vere, por jo të gjithë janë në plazh, jo të gjithë të rinjtë të rejat janë kafeneve. Aliona Çomo nga Elbasani studion mjekësi, por edhe pse periudhë pushimesh, të gjitha ditët atë e gjej në bibliotekën e qytetit, ku qëndron me orë të tëra. Këtu në bibliotekë do më thënë arrit të gjej veten të qetë edhe në kurset mjaft të mira për të studiuar. Kur jam këtu jam tepër e qetë, më duket shumë motivuese mbi të gjitha, fakti që ke dhe persona të tjerë të cilët ulen edhe rinë studiojnë për orë gjata. Si çdo bashkëmoshatar i saj, Aliona nuk i ka shpëtuar tundimit e internetit apo rrjeteve sociale, por baza e fortë dhe e palëkundur mbetet libri. Sipas Alionës, dëshira për librin ngjizet në vogli dhe është një dashuri që zgjat gjithë jetën. Interneti nuk është gjithmonë i besueshëm, mund të jetë një zgjidhje e mirë për diçka të përkohshme, për një përgjigje të përkohshme, por nëse dikush vërtet kërkon një përgjigje të thelluar ose të jetë i sigurt në atë që flet, duhet gjithmonë të mbështetet tek literatura, sepse janë studime të tëra të hedhura nëpër libra. Këto ditë Korriku, biblioteka e qytetit duket e heshtur ashtu siç edhe duhet jetë, por ajo nuk është e zbrazur. Ka ende të rinj që pushojnë dhe çlodhen duke lexuar. Kryeqyteti grek Athina është lëkundur nga tërmeti. Nuk raportohet për të lënduar, por vetëm
Një tërmet me magnitud 5.3 të shkallës Richter tronditi në 14:13 minuta, sipas orës lokale, kryeqytetin grek Athinën. Sipas Institutit Gjeodinamik të Athinës, epiqendra ishte 23 km në veri perëndim të Athinës, në zonën Magula dhe Lefsina dhe thellësia e tij llogaritën në 5 deri në 12 km. Lëkundja zgjati për gati 15 sekonda, ndërsa pak përpara se të ndjej lëkundja, nga thellësia e tokës u dëgjua zhurmë e fuqishme. Ka pasur disa paslëkundje, më e forta të cilave me magnitud 4.3. Mësohet se deri në këto momente nuk janë raportuar dëme në njerëz, por vetëm dëme të lehta materiale, kryesisht në godina të vjetra. Mbrojtja civile raportoi se ka marrë disa qindra telefonata për persona të izoluar në ashensore, si dhe janë raportuar dëme në disa mjete nga rënja e gurve nga godinat e vjetra. Në zonën e epiqendrës janë dërguar 10 forca zjarrfikse për të verifikuar dëmet. Prej paniku të krijuar, mira banor të Athinës dolën në rrugë, ndërsa sismologët thonë se rreziku tashmë ka kaluar. Qeveria bëri thirrje për ruajtje të qetësisë dhe me urdhër të kryeministrit Mitsotakis në zonë do të dërgohen specialistë, të cilët do të verifikojnë dëmet në vend. Greqia bën pjesë në zonën sismike me aktivitet të lartë në mesdhe dhe lëkundje të tilla vlerësohen si të zakonshme. Gjykata Supreme la në fuqi vendimin për Holandën, e cila është pjesërisht masakrën e Srebrenicës gjatë luftës në Bosnjë në fillim të viteve 90. Gjykata Supreme në Holland ka lënë në fuqi një vendim sipas të cilit Holanda ishte pjesërisht përgjegjëse për 350 vdekjet në masakrën e Srebrenicës në Bosnjë. Gjykata tha se shteti kishte 10% faj dhe se kaq ishte dhe probabiliteti që ushtarët holandez të mund të parandalonin vrasjet. Forcat serbe të Bosnjës vranë gjithsej 8.000 burra musliman në qytetin e Srebrenicës në 95-ën. Holandezët ishin në mbrojtje të zonës së sigurt të Kombeve të Bashkuara, kur trupat serbe hyn atje. Është rrallë që një shtet të konsiderohet fajtor për dështimin e një misioni paqëruesës të Kombeve të Bashkuara. Në 2002 një raport për rolin e Hollandës në Srebrenicë bëri që e gjithë qeveria holandeze të dorëhiqej. Një grup të afërmisht të viktimave, nënat e Srebrenicës, qëndron pas aksionit të hershëm ligjor. Në padinë e tyre ato kërkojnë pranim të përgjegjësisë dhe kompensim nga Kombet e Bashkuara po ashtu, por organizata vendos se ishte imune nga përndjekja. Një gjykat apeli më herët kishte përcaktuar masën e përgjegjësisë për Hollandën në 30%, por vendimi i gjykatës supreme ka reduktuar këtë shifër. Nëse forcat holandeze do t'i kishin lejuar njerëzit të qëndronin në territorin e tyre, do të kishte vetëm 10% shanse që ata të mos binin në duart e serbëve, dhe shteti holandez duhet të konsiderohet përgjegjës vetëm në këtë mas, tha gjykata. Gjatë luftës në Bosnjë në vitet 92-95, ushtria serbe u angazhua në një operacion spastrimi etnik. Mira musliman kërkuan strehim në Srebrenicë që mbrohej nga forcat holandeze në kuadër të trupave të OKB-s, por paqëruajtësit të armatosur lehtë kapitulluan gjatë një ofensive të dhunshme dhe nxorën me qindra burra nga baza e OKB-s. Ekipet shqiptare Kuksi, Teuta dhe Laçi zhvilluan ndeshjet e kthimit në raundin e parë kualifikues të Europa League. Të 3 skuadrat u skualifikuan pas rezultateve jo favorizuese të ndeshjeve të para.